Qof lëvduar Jezu Krishti, përshëndetje për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ndodheme këtu në rezidencën e IPSHG-së së Kosovës së bashku me familitarin Don Agim Qerkinin, autorin e librit Shën Gjon Paksuesi para rëndësi Jezu Krishtit, me cilin do diskutojmë për këtë libër. Qof lëvduar Krishti, Don Agim. Gjithmonë jetës. Fillimisht ju përgëzojmë për librin që ju sapo e keni botu dhe dëshirojmë që të na sjellni sa më shumë libra në fushën e teologjisë dhe të përshpirtërisë. Faleminderit. Edhe përshëndes edhe me juve dhe të gjithë dëgjuesit e shikuesit që ju përcjellën edhe në për mjet radios, në mjet rrjeteve sociale dhe sigurisht që jeni një zë e rëndësishëm në shtëpitë tona, një mjet ungjëllësues dhe shumë i vlefshëm. Mbi të gjitha për ata që në pamundësi në mënyrë aktive të marrin pjesë në jetën e përshpirtshme, atëherë e ndjejnë këtë afërsi dhe bekim të Zotit nëpërmjet valëve të Radio Marisë. Faleminderit. Don Agim, cili ishte frymëzimi për të shkruar këtë libër? Frymëzimi natyrisht është gjithmonë i hershëm të këtë gjithë ne, para së gjithash si besimtarë, që të meditojmë jetën e shejtërve, pastaj të mësojmë nga përvoja e tyre, e në lidhje me Shën Gjonin, natyrisht, edhe ungjëlltarët janë ata që sjellin shumë detaje nga jeta e tij, edhe në këtë mënyrë si shejtë është i shpallun, paraqitun para të gjithë neve, jo vetëm kuptimin e pararendësit të Krishtit, por edhe të një praninje të Zotit në mesin e njerëzve, në përmjet figurave të shenjta, si që ishin profetet në beslidhen e vjetët, e deri tek Shën Gjoni, pastaj edhe të të gjithë shenjtërve të tjerë në beslidhen e re, e deri në ditët tona. Dhe jemi në ditët e Shënën Terezës, ndërsa ne sot e përkujtojmë festën e martirizimit të Shën Gjon Paksuesit, e njohur ndër neje si Shën Gjoni Kryeprem, që është gjithashtu festë e madhe që shënohet ndër fise e familje shqiptare dhe shpresojmë të urojmë për shumë të gjithëve atyre që kanë për fest familjare apo që bartin emrin e këtij shejti. Në këtë kontekst, pra, përveç ungjëlltarëve, përveç gjithasaj që na shërbehet si ushqim shpirtëror nga tekstet biblike mbi Shën Gjonin Paksuesin, natyrisht ishin disa periudha në për cilat edhe ne kemi kaluar, e sidomos ajo e fundit e pandemisë, dhe me që isha me shërbim në klinë në atë periudhë, kisha shumë afër edhe familjen e Zllakuqanit, ku është pajtori i familjisë Shën Gjoni, dhe në këtë kontekst fillova të meditoj jetën e tij, pastaj të shkruaj meditime mbi thënjet e tij dhe pak a shumë në atë kohë mendova që të duhej të merrem pak më holësisht me gjërat që karakterizojnë jetën e tij, si zëri që bërtet në shkreti, tu mundua që të aktualizojmë mësimin e ti edhe në ditët tona, sepse ai zëri jehon po aqë fuqishëm, si thirrje në këthim të të gjithë neve, në pendim, në mënyrë që ajo jetë pendestare e ti, të në bëj edhe një më të vullnetshëm për një përshtatje të jetës sonë, ati mësimi ungjëllor në cilin gjejmë edhe nga jeta e ti, shumë detaje të cilat autorët e ndryshëm gjithashtu të shumët kanë shkruar e botuar mbi jetën e ti. Pse pikërisht Shën Gjon Paksuesi, a keni ndonjë përvojë personale me këtë shenjtë? Ndonjë përvojë personale, jo edhe aq përveç për shpirtërisë ndaj tij, por
Pak a shumë është shejt që veqohet nga të gjithë shejtrit tjerë për faktin se është i paralajmruar si zëri që do të ftoj njerëzit në kthim dhe do të përgatit zemrat e njerëzve për ardhjën e Mesisë. Dhe në këtë kontekst ajo përvojë natyrisht pastaj bëhet edhe personale, sepse jo vetëm për bashkohanikët e vet, foli Shënxhoni, por edhe për të gjithë ne dhe bazuar në mësimet e tij, nxjerrim edhe ne gjëra shumë të bukura të cilat na shërbejnë në ditët tona. Prandaj kjo përvojë dhe ky meditim mbi jetën e tij më ka bërë që i kushtohem me që lirisht mund të them, në mungon të ndoshta një përmbledhje edhe e jetëshkrimit të ti për aqë sa arrim të mësojmë e studiojmë edhe nga literatura në gjuhë huaja, në mënyrë që edhe për lezusit shqiptar të ketë një përmbledhje mbi jetëshkrimin dhe mësimin e ti në përgjithësi. Për Shënxhon Pakzusin, a ka shkruar ndonjë autor tjetër shqiptar? Gjatë punës ime jam interesuar që vërtet gjej gjithashtu literaturë mbi Shënxhonin edhe në gjuhën shqipe, dhe nga ajo që kam pasur është një libër për mbledhje të quajmë mbi jetën e Shënxhonit të bërë nga Marian Sejbaj Zopi, ku më fort ai botim është i përqendruar në familjen e Zllakuçanit që përpajtore ka Shënxhonin, si dhe të një pune mjaft interesante për mbledhëse të një studenti të teologjisë, Kull Gjergjit, por që pasi nuk është botuar, atër edhe unë nuk është ju kam referuar, dhe në këtë mënyrë pastaj jam përqendruar më shumë në literaturë të huaj, e fatkesisht në tjera botime nuk kam hasur në gjuhën shqipe. Dhe edhe kjo ka qenë një prej arsyeve që më ka shtyrë, pikrisht zgjerohem dhe të sjell informacione mbi jetën e Shënxhonit dhe materialet të cilat do të mund të na shërbejnë të gjithve mbi njohjen dhe rëndësinë e rolin e këtij shenjti në jetën tonë të krishterë para së gjithash, dhe në këtë mënyrë atëherë i kam qasë edhe çështjes së përgatitjes për botim të librit Shënxhon Pakzusi para rendësi Jezu Krishtit. Si është i strukturuar libri që ju e keni botuar? Përveç jetëshkrimit që e filloj me paralajmërimin e lindjes së tij, sepse edhe lindja e tij është e mrekullueshme, e paralajmëruar prej engjëllit Gabriel, shën Elizabetes dhe Zakaris, janë detajet bukura të cilat në bëjnë të meditojmë lindjen e ti dhe pastaj edhe gjithë veprimtarin, dhe për këtë arsye kam shkuar në mënyrë për aq sa kam pasur mundësi kronologjike të paraqitjes së jetës së ti, pra që nga paralajmërimi dhe lindja e deri te shumë detaje pastaj që ndërlidhen, sepse edhe për jetën e Shënxhonit, sikur edhe të Jezu Krishtit, ka një periudhë heshtjeje mbi të gjitha nga fëmijëria e tij, dhe në këtë mënyrë e shohim pastaj kur fillon predikimin e tij në shkretirë, është ai detaj i cili na e paraqet Shënxhonin veç të rritur, dhe në këtë mënyrë përveç jetës dhe veprimtarisë të tij, kushteve në të cilat ka vepruar,
sepse studiuës të ndryshëm e mbajnë edhe si pjestarë të bashkësisë, esenëve. Pas të jam orientuar edhe në atë vitim që të shohë cilat të ishin në fakt sektet të cilat e përbanin një elit, njerëzish në popullin hebre, dhe në këtë mënyrë jam përqendruar, pastaj ti përshkruaj edhe ato, sepse do të flet gjatë predikimeve në mënyrë shumë të flakt, shëmqoni, duke i ftuar njerëzit pa kufar hezitimi që në fakt të përgatiten e të bëjnë një kthim rëndësor për ardhjën e Mesis. Ajo që më ka bërë gjithashtu gjithmonë përshtypje janë rrethanat edhe historike, edhe gjeografike, edhe të cilat e përbëjnë vendin ku ai veproi, pra Palestina, dhe e paraqes edhe këtë argument përfshin shkretirën e Judes ose lumin Jordan, janë të gjitha këto pjesë të cilat e shoqërojnë jetën dhe veprimtarinë e Shenjtë Paktësuesit. Dhe përveç shkrimit atëre, natyrisht deri në përmbyllje të paraqitjes jetës së tij, në libër do të përqendrohem pastaj edhe në nderimin e tij, si në aspektin e kishës universale, ashtu edhe të kishës ndërshqiptar, pastaj nderimin e tij edhe në Islam ose paraqitja që bëhet në apokrife apo edhe në librat e shenjtë të tjerë, dhe në këtë mënyrë paraqitja e Shenjtë nuk mund të mos përfshihet, siç kam pasur vërtet dëshirë, në mënyrë gjithë përfshirëse, sepse nderimi i tij do të merr hov që pas vdekjes së tij dhe do të zgjerohet kulti ndaj tij në kishën e gjithëmbashme. Kjo pastaj gjithashtu ndërlidhet edhe faktin e nderimit të relikteve të tij, dhe flasim për një periudhë shumë të hershme, dhe janë shumë njerëz kurështarë që të merren në mënyrë të thellë mbi faktet dhe argumentet që mund të merren parasysh si mjet studimi, dhe çështja e relikteve natyrisht është një ndër argumentet e rëndësishme, përveç martirizimit të cilin na i sjellin qoftë ungjëlltarët, pastaj edhe autor të ndryshëm të cilët e përshkruajnë këtë ngjarje, dhe devim deri te ndërimi edhe në kishën tonë ndërshqiptar për ta përmbyllë pastaj edhe me paraqitjen e tij në botën e artit. Kjo kryesisht është pjesë e parë e librit, ndërsa pjesa e dytë, që për mua ishte motivim shumë i mirë edhe nxitje meditimi, mësimi i tij, predikimi i tij, aq i zjartë, aq i me shumë bindje, dhe në këtë mënyrë për ne të gjithë është një klithmë që del prej shpirtit të tij, sepse njerëzit i orienton ka ai për cilin thotë është më i madh se unë. Dhe kam menduar që të përzgjedh pastaj thënje të tij në mënyrë që ato ti zgjeroj në formë meditimi, që edhe për gjithë nejnë të ardhmen të jenë njete të cila do t'i meditojmë e do t'a bëjmë paka shumë e mësimin e ti edhe pjesë të jetës tonë shpirtnore. Dhe në fund pastaj pjesën e tretë ja kushtoj për shpirtrisë, qoftë në lutje të ndryshme, në formë nëndiqi apo tredici, deri te lutje të veçanta të cilat i bëhen Shenjtonit për nevoja të ndryshme. Don Agim, sa nderohet Shenjton Paktësuesi në kishën katolike në botë, por edhe në vendin tonë? Kulti për Shenjtonin është shumë i përhapur, pra si në kishën gjithëmbashme, ashtu edhe në popullin tonë. Sidomos në ndër popujt e Gjerman, pastaj kulti ndaj tij është shoqëruar me shumë tradita të ndryshme që ndërlidhen me jetën dhe gjëra që paraqesin emrin e tij, dhe në këtë mënyrë
e veçoj faktin se për shkak të kultit dhe ndërimit të tij, shumë elemente qofshin ato edhe natyrore i janë përshkruar shumë zonit qofshin ato për shpirtnijë të ndryshme me kushtimin pastaj bazilikave, siç është para së gjithash bazilika e Shenjtë Lateranit në Romë, pastaj edhe shumë kisha e objekte të tjera në për vendet të ndryshme dhe aq më tepër që edhe vendbanime e qytetet të ndryshme janë emërtuar me emrin e tij, por po aq me përshpirtnijë ndërot edhe në popullin tonë. Sepse nëse kemi parasysh të kaluarën tonë, shohim shumë kisha e bazilikat kushtuara Shenjtë, qoftë festat të cilat ndërlidhen me lindjen e tij, qoftë të tjera që lidhen me martirizimin e tij. Prandaj po veçoj këtu, sidomos kishën në Mërqi, në të cilën është bajtë kuvendi i Arbrit, që është e kushtuar Shenjtë veprim. Pastaj shumë kisha të tjera, si në Shqipëri, ashtu në Maltezi, në të gjitha trevat shqiptare, e ndërto veçojmë edhe atë të Shenjtë, lindjes e tij në Zllakoçan dhe festa që shënohet në 24 qershor, por edhe dy kisha filiala, në njëra në Gjakov dhe tjetra në Pëmullin e Becit. Për dalim prej shenjtërve tjerë, Shenjtë Pagësuesit, festohen dy festa, festa e lindjes edhe ajo e martirizimit. Cila është arsyeja që janë dy festa? Si thash, edhe vetë lindja e tij është paralajmëruar prej Angelit Gabriel, është një personazh i veçantë që bashkon dy beslidhjet, beslidhjen e vjetër e beslidhjen e re. Është një personazh si profet që përmbyll beslidhjen e vjetër dhe hap beslidhjen e re duke paralajmëruar ardhjën e Mesis dhe rëndësia e tij, pra është jashtëzakonshme edhe në çështjen e ndërimit të tij me festat liturgjike, siç është lindja e tij në 24 qershor dhe martirizimi i tij në 29 gusht. Pra, përveç zojës bekuar që i shënohet festa e lindjes dhe e ngjitjes në qiell, është shenjti i vetëm të cilët i shënohen edhe liturgjikisht edhe lindja për këtë botë, po edhe dita e martirizimit e tij që është lindja për qiell. Dona Gema, mund të na flasësh diçka edhe sa i përket martirizimit të Shenjtë Pagësuesit, festa që festohet? Po, festa ungjëlltarët e përshkruajnë mjaft në detaje e këtë ngjarje që ndërlidhet natyrisht me njerëzit Herodët, të cilët ishin krejtësisht toksorë dhe mbretërit e tyre mbështeteshin në fuqitë e tyre Herodëve, mbretërve, perandorëve të kësaj bote, dhe predikimi për mbretërinë e qiellit, pastaj thirrja edhe përgatitja e njerëzve për ardhjen e Mesis, i cili do të shpallë mbretërinë e qiellit si synim të njerëzve, do të përjetohet prej këtyre njerëzve toksor si një rrezik i selisë së tyre dhe të gjithë ata do të kenë në sy njerëzit që predikojnë vërtetën. E në këtë frymë edhe Herodi natyrisht e sheh si rrezik potencial mësimin e tij për shkak të fronit të tij. Çështja e martirizimit, pra, pastaj e Shenjtë, siç është e përshkruar edhe në Ungjill, ndodh si pasojë e Herodiadës, sepse ajo nuk pajtohej në mësimin e tij dhe për fajsimet që Gjoni u bën të hapur në këtë rast edhe Herodit që kishte marrë për grua, gruan e të vllajt të vet. Kjo do të jetë pastaj si pasojë kyçe, kryesore edhe e pësimit të martirizimit, të cilin pasi Herodi e Bogosi
pastaj pritej vetëm momenti i vëlitshëm se kur do të ndodhë kjo gjë, dhe Herodiada e sheh këtë mundësi, duke menduar ta shfaqësoj Herodin nga ky akt, ajo fajson pastaj shëngjonin për mësimet e tij dhe në këtë mënyrë thirret në fjalën e mbretit se ai është mbret që duhet mbaj fjalën dhe fjalën e kishte dhënë vajzës së Herodiadës se do t'i plotësoj çfarë do dëshire kërkoi dhe mësuar për saj ajo do të kërkoj kokën e tij. Çështja e martirizimit pra është një argument, një fakt se shëngjoni i paraprinu Krishtit edhe në martirizim dhe në këtë mënyrë e dëshmoj me shumë fe, besim, gjithatë që ndjente për Krishtin, për cilin thot është ai që duhet rritet e unë të zvoglohëm dhe Krishti do ta shpërblej edhe me pohimin e tij se ai është më i madhi i lindur prej grash në mesin e njerëzve, por do të vazhdoj të potencoj faktin se edhe më i vogli mbretërinë e qiellit është më i madh se ai. Pra, martirizimi i tij na flet të gjithë neve për faktin se ne duhet kemi synim mbretërinë e qiellit e jo këtë botë. Dhe sido që të arrihet ajo, do të jetë një akt kulminimi mbi të gjitha mangësitë tona në mënyrë që të mund të jetojmë në bashkim me Zotin. Nëse themi që sot ka martir, kush janë martirët e ditëve të sotme? Martirët e ditëve të sotme janë të gjithë ata që mundohen nga jeta e tyre të vihen në shërbim të së mirës, qoftë edhe me flijime. Ne nuk mund të realizojmë jetën tonë shpirtënore, po nuk flijuam nga jeta jonë. E në momentin që flijojmë, atër në fakt jemi në këtë rrugtim, por natyrisht ajo më rëndësishme është që njeriu i qëndroj besnik Zotit deri në fund. Ata do të shëlbohen. Kështu që ne kemi martiret edhe të fundit, plumin Vincenz Brenushi, me shok martirë që dëshmuan Krishtin edhe me jetën e vetë, pra flijuan edhe gjenë më të shenjtë, më të shtrenjtë, për qëllimin edhe më të madhë, bashkimin me Krishtin. Prandaj martirët e ditëve tona janë, nëse marrim në këtë kontekst, më shumë shpirtënor, të gjitha ta të cilët marrin mbi kryqin, mbi supet e veta, dhe e ndjekin Krishtin, duke i rënë mohit vetë vetës, në mënyrë që t'i besohen Zotit dhe të vazhdojnë të plotësojnë atë mësim angjëllor në jetën e tyre duke u bërë dëshmitar të dritës, siç ishte edhe shëngjoni. Donagem, ne ju falenderojmë për kohën që ndatë për ne dhe dëgjuesit e Radio Madhërisë së Kosovës për të mbashkëndar përvojën tuaj mbi votimin e librit Shëngjon Pagësuesi për rënësi Jezu Krishtit. Të ju përkësojmë për punën që keni bërë dhe lutemi që Shëngjon Pagësuesi ju shoqëroj dhe t'ju frymëzoj edhe për shumë libra të tjerë. Faleminderit edhe të gjithë juve dhe të gjithë njerëzit më të mirë që me ndërmjetësinë e shenjtëve edhe ne në këtë rrugtim toksor të mund të rritemi në jetë virtuçme. Faleminderit. Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, patët mundësinë që të ndiqni intervistën për Shëngjon Pagësuesin së bashku me autorin e librit Don Agim Qerkini, kudo qofshi, qoftë lëvduar Jezu Krishti.